Rikthehen edhe njërë tjetër reshjet e dëborës në zonat malore të juglindjes së vëndit. Reshjet që kanë shkaktuar probleme në qarkullimin e mjetëve në këto zona. Edhe në fshatrat e zonave malore të bashkive Devol, Koloj, Malike, Pogradec ka pasur prezencë të reshjeve të dëborës. Kalimi mjetëve në të gjitha qendrat administrative të këtyre zonave është bërë pa probleme, ndërkohë që ka vështirësi në qarkullimin e mjetëve në fshatrat e thella malore të këtyre bashkive, ku trashësia e borës ka shkuar deri në 10 cm. Sa kaq shumë qytetarë kanë pasur probleme me furnizimin me energji elektrike. Janë afro 2000 familje të cilat nuk kanë energji elektrike kryesisht në bashkinë e Pogradecit, por edhe në njësinë administrative të Leskovikut në bashkinë e Kolonjës. Reshja e dëborës ka pasur edhe në zonat malore të Krujës, por nuk raportohet për problematika.